me kanë gjujt. Nuk di a është gjallë e kanë vro. O, mjera, non! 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 Aha, a, mos e ke pa një djallë? Kybe, do t'jem i pash, po. Qërë do këtaj? Tash, ka dalë-dalë dhëtë me njësë me i bëtë tiso grupe. Po na i në grupë mëre, bu në shordar. Kishë s'ni. A? Qështu a? Edhe jepi zonit shumë. S'po kina sa ta vaktin. Pala. E di që s'kemi më besu, po bo besoj ka jem në adem. Qëndrisa? Qëndrisa, fe ju mja jute. Për një a? Fali ma i mës ma përzi se që më ka të marrë vesh. Kur të morën milicia, ti me ta irë dhe. Mos ka dek djallje s'po më kalzoni. Jo, non. Nuk ka dek që a ki fjallë. Qetash, ajna ka pru milicin të dera. Jo, bra. E tash e mas, kebe pas puna me ta. Ti lu që zhje. Mirë, mirë, ti që zhje. Që mërë mërë për veti, pëse mi zbe marë, po ti i rije. O, mirë është edhe kë mirë. Pse bre nuk e kalzu që ka konë baba i ti? Baba i ti, po qka po të vynë baba i ti? Hajt ne bojsa, qka po të vynë baba i ti me marë? Ama qa t'al ti, po të thamë. Nuk e kam. Ama po të thamë. Jo përbatë se adem veç e po ta sa mi bo derë. Se jo valoj, me t'ni mu nuk mu e kërgjë. A di qush kishe mujt me m'ni mu mu e? Edhe jo veç mu, po tonë. Me mshelë kitë farlapat që kemi i këqyrë pun tua. Sali, t'jonin e kim plagast. Mua bra? Ju bre bob se ko vakt. Unë e vetë zgjidhi djallin që e du. Ju mos më përzini. Qëre, qëre. Aj gua është prej mishi. Edhe na bukur do vjeti kem bo, po gabojmë ka i herë. Fjallën duhet me mërty para se me qitë cali. Hajde me ditë mirë se unë e jetë. Mua pe di që zemra ka mirë shumë. Forte ka do shpetimin. O, ti si në sposoban, bezhi ta më bre. E mora qitë letër. E kishin lanë qajtore. E kishë që betimi për ushtrije. Betimi? Heroj bërë këllot konga, ju trastarve. Qa është du mësës? Qa është du bëllë mirë e ti? Jam një djallë kosovar, por me gjak shqiptar. Amanet nga kanë lënë të paret, një pjamur këmtar. Ka keni mërë që e keni zapua borin tem, ma keni bo shpinë si stanit.